Përshëndetje, nxënës të klasave të 7-ta. Unë jam Kadri Arifi, mësimdhënëse në lëndën e matematikës nga shkolla fillore 7 Marsi në fshatin Opaj. Sot do të mësojmë për shëndërimin e thyesave dhe numrave dhjetor. Fillimisht do të shohim se si shëndrojmë thyesat në numra dhjetor. Kur shëndrojmë thyesa në numër dhjetor, numëruesin e pjestojmë me emëruesin e saj. Ne dim se të thyesa, numri mbi vjen thyesore quhet numërues, kurse numri nën vjen thyesore quhet emërues. Për ta kuptuar më mirë, marrim shembullin e parë i cili thotë. Shëndroj thyesat e dhëna në numra dhjetor. Nën A kemi thyesën 7 të tetat. Tham që numri mbi vjen thyesore numri 7 pra quhet numërues, kurse numri 9 vjen thyesore quhet emërues. Atëherë, për të shëndruar këtë thyes në numër dhjetor, ne pjestojmë numëruesin me emëruesin. E kryejmë pjestimin normal si që kemi mësuar, ose mund të përdorni edhe kalkulatorin. Do të thotë 7 pjestim për 8 qenë ka 0 presje 875. Pra, fitoam numrin dhjetor 0 presje 875. Ne i veprojmë edhe me thyesën 9b. Kemi 9 të 20-at, pjestojmë numruesin me emëruesin dhe fitohet numri dhjetor 0 presje 45. Shembulli i dytë thotë cila thyes është më e madhe, 3 të 5-at apo 13 të 20-at. Thyesat do t'i krahasojmë më lehtë nëse ato i shëndrojmë në numra dhjetor. Kemi thyesën 3 të 5-at, nëse pjestojmë numruesin me emëruesin e saj, fitohet herësi 0 presje 6. Njëjtë veprojmë edhe me thyesën 13 të 20-at. Dhe fituam numrin dhjetor 0 presje 65. Pasi i kthyem këto thyesa në numra dhjetor, tani e kemi shumë të lehtë që t'i krahasojmë ato. Shohim që numri 0 presje 65 është më i madh se 0 presje 6, prandaj mund të themi se thyesa 13 të 20-at është më e madhe. Le të shohim se si i shëndrojmë numrat dhjetor në thyesa. Për të shëndruar numrin dhjetor në thyes, ne do të përdorim tabelen e vlerave vendore. Shënojmë numrin në tabelen e vlerave vendore. Të gjithë shifrat e numrit dhjetor pa presje përcaktojnë numëruesin e thyesës, kurse vlera vendore e shifrës së fundit përcakton emëruesin e thyesës. Për shembull, nëse shifra e fundit ka vlerë vendore të dhjetave, atëherë emëruesi i thyesës do të jetë 10. Nëse shifra e fundit ka vlerë vendore të qindave, atëherë emëruesi i thyesës do të jetë 100. Le të shohim shembullin e tretë. Shkruaj numrat e dhënë dhjetor si thyesa. Kemi numrin 0 presje 76 dhe nën B 0 presje 125. Atëherë shënojmë numrin në tabelën e vlerave vendore, ku kemi njëshet të dhjetat të qintat. Me që shifra e fundit, pra numri 6, ka vlerën vendore të qindave, atëherë nëse do të shënojmë thyesën, emëruesi do të jetë 100. Ndërsa numëruesin, do të shkruajmë pra të gjithë numrat pa presje. Do të jetë 76. Fituam thyesën 76 të 100-at. Kjo thyes mund të thjeshtohet nëse pjestojmë numëruesin dhe emëruesin e saj me 4 dhe fitohet thyesa 19 të 25-at. Gjashtë veprojmë edhe me numrin tjetër dhjetor nën B, e shënojmë atë në tabelën e vlerave vendore, pra ku kemi njëshet të dhjetat, të qintat, të mitat. Shohim që shifra e fundit pas ka vlerën e të mitave, prandaj emëruesin e thyesës e shënojmë 1000, kurse numëruesi do të jenë të gjithë shifrat pa presje. Pra, kemi 125 thyje për 1000. Edhe kjo thyes mund të thjeshtohet duke pjestuar numëruesin dhe emëruesin dhe fitohet thyesa 1/8. Marrim disa detyra tjera nga libri faqe 133.
Detyra e parë thot shkruaje thyesat e dhëna në numra dhjetor. Nën A kemi thyesën 3 të tetat. E dim se vija thyesore na tregon pjesëtimin, prandaj për ta shkruar thyesën si numër dhjetor, ne pjesëtojmë numëruesin e thyesës me emëruesin e saj. Do të thotë shënojmë 3 pjesëtim për 8. Dhe fitohet numri dhjetor 0 presje 375. Nën B kemi thyesën 7 të tetat, pjesëtojmë dhe fitojmë numrin dhjetor 0 presje 875. Nën C kemi thyesën 13 të 16-at, njëjtë veprojmë me të gjitha thyesat, pra pjesëtojmë numëruesin me emëruesin e thyesës dhe fitohet numri dhjetor. Ne kemi zgjidhur vetëm disa prej tyre, të tjerat ju mund t'i provoni vetë në shtëpi. Detyra tjetër thot, cila nga këto thyesa është më afër numrit dhjetor 0 presje 57. Për t'i krahasuar thyesat, më lehtë do të jetë nëse ato i shkruajmë si numra dhjetor. Pra, duke pjesëtuar numruesin me emëruesin e thyesës. Thyesa e parë, 11 të 20-at, nëse pjesëtojmë numruesin me emëruesin e saj, do të fitohet numri dhjetor 0 presje 55. Thyesa tjetër është 3 të 5-at, pra, shënojmë 3 pjesëtim për 5 që është 0 presje 6, dhe fundit 29 thyje për 50, si numër dhjetor është 0 presje 58. Tani, shumë qartë shohim se më afër numrit 0 presje 57 qenë ka thyjesa 29 të 50, e cila si numër dhjetor qenë ka 0 presje 58. Detyra 4 thot shkruaj numrat e dhënë dhjetor si thyesa. Ne thamë që për të shëndëruar numrin dhjetor në thyes, më lehtë do të jetë nëse atë e shënojmë në tabelën e vlerave vendore. Nën A kemi numrin dhjetor 0 presje 37, e shënojmë atë në tabelën e vlerave vendore dhe shohim që shifra e fundit paska vlerën e të qindave. Prandaj do të shënojmë emëruesin e thyesës 100, kurse numëruesin do të shënojmë 37, do të thotë të gjithë numrat pa presje. Pra, fituam thyesën 37 thyje për 100. Nën B kemi numrin dhjetor 0 presje 45, edhe ky numër nëse e shënojmë në tabelën e vlerave vendore, shohim që shifra e fundit ka vlerën e të qindave. Prandaj emëruesi do të jetë 100, kurse numëruesi 45. Numri dhjetor nën C është 0 presje 2. Nëse e shënojmë në tabelën e vlerave vendore, shohim se njëshe janë 0 dhe të dhjetat 2. Do të thotë shifra e fundit paska vlerën e të dhjetave. Prandaj, kur e shënojmë si thyes, emëruesin e saj e shkruajmë 10, kurse numëruesi është 2. Pra veprojmë njëjtë me të gjitha numrat e dhënë. I shënojmë në tabelën e vlerave vendore, shohim shifrën e fundit çfarë vlere ka dhe shënojmë thyesën. Të shohim detyrën e 6, te cila kërkohet që t'i radhisim numrat duke filluar nga më i vogli. Shohim se kemi disa thyesa dhe disa numra dhjetor. Për t'i radhitur, më lehtë do të jetë në qoftë se thyesat i shëndrojmë në numra dhjetor. Kemi në thyesën e parë nën A, 3 të 4-tat, të cilën si numër dhjetor e shënojmë 0 presje 75, pra 3 pjesëtim për 4 është 0 presje 75. Thyesa tjetër është 31 të 50-tat, edhe kjo si numër dhjetor është 0 presje 62, 1 e 5-ta është 0 presje 2 dhe 1 e 4-ta është 0 presje 25. Tani, i radhisim numrat dhjetor duke filluar nga më i vogli, që është 0 presje 09, e deri tek numri më i madh që është 0 presje 8. Ju mund të merrni edhe detyra tjera për ushtrime nga libri faqe 133-134.
Kjo ishte e tëra, shpresoj që të keni kuptuar, ju uroj suksese.